Unë duat ju falenderoj për pjesëmarrjen tuaj. Ky do jetë një bashkëbisedim, jo më kot, edhe në materialin që keni aty përpara. Turizmi është gjëja e parë, por i pari integruar dhe me problemet dhe me çështjet e tjera të zhvillimit të qytetit që janë të lidhura me turizmi, si që është mjedisi, bujësia, infrastruktura, shërbimet. Ne, për fatë kesh, zhvillojmë një turizm të themi, letë themi në një periudhë 2 mujore, cila është mjaft e shkurtër, dhe kryesisht turizmin balnear dhe ato të restoranteris, apo të shërbime e të tjera, dhe qëllimi ju në është që kozjatja e ti tjetë sa më e madhe, të zhvillojmë dhe lojet e tjera të turizmit, si që janë turizmi kulturor, historik, pse jo sportiv. Problemi më i madh dhe i pari, do thosha unë, është siguria ligjore. Për fat keq, në Vlorë ka pasur prishje të pronës private. Unë premtoj që në bashkinë e re në drejtimin tonë, kjo gjë nuk do ndodhë më. Premtojmë që në të ardhmen asnjë plan i përgjithshëm vendor, asnjë projekt madhor në infrastrukturë nuk do të kryhet pa marrë parasysh opinionin e qytetarëve. Ne flasim për turizëm elitar, po ne derdhim ujrat e zezan